Ishte një vizit lamtumire për Angela Merkelin, e cila brenda pak muajsh do të rrihiqet nga politika pasi ka shërbyer për 16 vite si kancelare e Gjermanisë. Presidenti Joe Biden nuk e kurse u lëvdatat për të. Ju keni qenë një kampione e palëkundur e aleancës transatlantike dhe partneritetit atlantik. Në udhëheqjen tuaj, misia dhe bashkëpunimi mes Gjermanisë dhe Shteteve të Bashkuara është forcuar gjithnjë më shumë. Dy udhëheqësi diskutuan rreth tërheqjes së trupave amerikane dhe të NATO-s nga Afganistani, si dhe çështjet e tjera me përparësi, sikurse COVID-19, ndryshimet e klimës dhe sulmet kibernetike. Por Washingtoni dhe Berlini vazhdojnë të kenë qëndrime të ndryshme në lidhje me gazsjellsin Nord Stream 2, një projekt ruso-gjerman për 11 miliard dollarësh. Washingtoni beson se projekti do të rrisë varësinë e Europës te gazi natyror rus e do t'i krijojë mundësi Moskës të ushtrojë presion mbi vendet e dobta të Europës lindore, veçanërisht ndaj Ukrainës. Por kancelaria gjermane u zotua për një front bashkuar kundër agresionit rus. Kemi vlerësime të ndryshme rreth asaj se çka paraqet ky projekt. Por më lejoni të them shumë qartë, ideja jonë është dhe mbetet që Ukraina të vazhdojë të jetë një vend tranzit për gazin natyror, se Ukraina ashtu si çdo vend tjetër në botë ka të drejtën e sovranitetit territorial. Kohët e fundit presidenti Biden i hoqi sanksionet ndaj kompanive gjermane të përfshira në projektin Nord Stream 2, një vendim që shkaktoi zemrim tek demokratat dhe republikanët në Kongres. By the time I became president, it was 90% completed. Kur unë bëra president, projekti ishte 90% i përfunduar dhe vendosja e sanksioneve nuk dukej se kishte ndonjë kuptim. Kishte më shumë kuptim të punoja me kancelaren për gjetur mënyra se si do të vepronte ajo nëse Rusia do të shantazhonte në një farë mënyre Ukrainën. Lidhur me çështjen e Kinës, dy udhëheqësit u zotuan për një reagim ndaj rasteve të shkeljes së drejtave të njerëzit nga ana e Pekinit, por ata nuk kanë dakord mbi marrëdhëniet ekonomike. Nën zonjën Merkel, lidhjet tregtare gjermane me Kinën janë thelluar. Por pavarësisht diferencave, marrëdhënie dypalëshe duken më të ngrohta pas një periudhe marrëdhënie të trazuara të kancelares Merkel me ish-presidentin Donald Trump. Gjatë kohës kur ishte president, zoti Trump refuzoi të shtrëngoj dorën zonjës Merkel në vitin 2017, duke u përplasur për çështje sikurse ajo e kontributit financiar të vendeve aleate të NATO-s mbi mbrojtjen, multilateralizmin si dhe çështje të tregtisë. There's a new alignment between the United States and Germany. Ka një rreshtim të ri në një linjë mes Shteteve të Bashkuara dhe Gjermanisë. Kjo do t'jetë e rëndësishme për të ardhmen, sepse ndërsa Britania e Madhe është larguar nga Bashkimi Evropian, tashmë Gjermania në mënyrë të veçantë është fuqia qendrore e Europës. Të dy udhëheqësit riftheksuan dhe rëndësinë e integrimit më tejshëm të Ballkanit Perëndimor në institucionet evropiane. Përpara vizitës së zonjës Merkel në selinë e kompanisë farmaceutike Pfizer në New York, përfaqësues të mbledhur përpara godinës kërkuan heqjen e kufizimeve mbi patentat e vaksinave kundër koronavirusit. Presidenti Biden e mbështet këtë ide, ndërsa zonja Merkel argumenton se një gjë e tillë do të dëmtonte kërkimin shkencor.